Ka pjaktel o jaran? Ka në najote pjaktel. Por shë zotën t'hybësh atje nërë t'kam dhe ka një una ku e këther, mi zever bre! Po jo bre burbish ka në najote, po ka në najote, nona jeme, nona ke shqiptarve, ka Shqipnia pe kvej. He? Ka Shqipnia pon? Gëzuar. Hajt në atjeta. Ani gramos bre, që shpëkallonit tash në Shqipni demokratike? E, Horedin, është gjenet i vërtet, tani. Pa ti nuk e ke idejnë se qëfar kemi vuajtur ne në monizëm. Unë, për një fjallë goje, vetëm se thash, grita zërin dhe thash, poshtë Enveri! Ngrëna 5 vjetë burg. Jo dhonë në 5 vjetë burg i këm homër për Enveri. Si? Edhe ti the poshtë Enveri? Jo, unë e thash Arnoft Enveri. Ej, që Esmeralda? Esmeralda! Ku jemë Esmeralda? Vet? Vet. Bëlla shumë e bukur, po mdo kështi me të bazë, vëlla. Po mdo kështi familjes temje. Ku për Zender, që sa sta kumë pa bre, ka me të kalzu bre gjithë shka bre Zender bre. Ama bre Zender bre shumë zor bre që to bre duze qatë privat një bre me hi në pun. O bofështire Smeralda se cili për mërë të vetin pun, ba di hava e ki. Ama, ashtë ti vetëm për mu nuk ashtë se kur ashtë qështu si une meqme edhe sharamante, s'ka problem vetëm shumë o pasno është. Apo do ke ty o pasno? O pasno, o pasno. Shka po do me pi, Esmeralda? Me pi? Po, po da ti shka me pi. Me pi? Po. Qit ma. Shka po ta qit, shka po do? Këtu, hej, shka po do me pi? Qit ma një qësishne. Qësishne. Kamarjerë! Një qësishnë? Qitma një. Ani? A kështu të kalzu bre? Ani të mirë, kalzam, hajde, hajde. Po këqyre ti, kum shku, me hin pun. Po? Privatni, edhe kum hin. Po, edhe kum shku so kaki, qashtu kum hec, kum hin kancelari. Kur kum hin aty, ka dal një njeri që shtu buzen, si gazit, ati ka dash me kesh me mu. Shumë e bukur. Shumë e bukur, e ka pas karavatin, po qështu t'gohet e ka pas, edhe tesha t'sfilen o diqish si boja qeremides, pëdish, e ka pas për duzeqin shumë t'madhe, ma e madhe se ajo s'ka në botë. Për duzeqin? Po, e ka emnja, po dish kush është e për duzeqa? Lakërdia Turs. Po, edhe shumë, dy veta po punojshin aty, edhe motra sajna edhe vlavja sajna. A e madhe ku? E shumë për të zeqa e mirë, e kjo asë pupina? E kom pi, e kom halë gjithë së nëmë. Kuku, abedini. Abedini. Ani abedina për pishti bashkë me mu. A dhe moj kalëzëm s'ka njëse me më kalëzu i që me abedini. Masa njëna kur kom shku, të ajo më ka pa mu që jam sharamante me buzën ka gazi, adin me kesh me mu. Po edhe më ka primat, po ta kalëzoj drejtë veç. Masa ne a dishka ka dasht, ajo, ka dasht mu mërë krejt. Tyja? Po, ka dasht mu marrë, tha, parë zotin, tha, Esmeralda, tha, po marrish, tha, se unë apo dishtash jam bo direktor, qështu me svileno, me karavata, edhe, tha, kam kerin Suzuki, tha, ma gryen, tha, kam qështu, adin, se lanka, tha, e ti, je ba qështu moderno, apo din, ka dasht mu marrë, po de, shumë jam moderno. Ejo, Esmeralda, Esmeralda, shka ti si pas sarishtu? Kush? Që kjo që tu shkon që? As po ti shka është kjo a? Jo. Kjo është pëngjeri. Up, Esmeralda, Esmeralda, ku ke bua me biznismen ti? Po, nuk jam biznismen, jam bizniswoman. Kum qel turistiko agencija rejsat munesh. Po a? Po, a mu të pëlqen, ama me që tu, her po qesi që tu, kjo është pëngjeri. Her që tu, kur po qesi që tu. Ani kur po mban kikik në përso ka krejt po dojnë hasmit me plas prej inati. Ani ku nata jeme ma aja qishma ka inati shumë është ljubo morna. Se une kam 14 fmi, ajo ka veç 12. Une dy copa ma shumë se ajo edhe pëngjerin,
Apo dish? Po, po, që shio. Ama shumë kam punë. Shumë po duhet me shku edhe Terenski, apo din. Esmera, që të dorë? Buri shumë lupo morna. Apo din, shumë lupo morna, burje. Po, po, pasha zotin. Rujo se kotë shtirë. Nuk e mirë, s'ka pa e burë. E i vrea, apo din, shumë qurë për ti. Ma se prek. Pse? Se prek. Ti ku ke bërë shumë lupo morna për mund brek? Ju, ju. Ma zi se direktori jem? Ju, ju. Apo që si abedini t'i shka me pi? I si gjatë kom t'i hej. Qa ashtu? Na ku shkoj? A t'shkoj, a? A pa t'akon ati pa t'shku, po? Ku abedini? Abedini e piu pare, si t'asht një hajtës. Ej, abedini. Edhe si t'asht kjo du t'mu qu me shku, a abedin? A e ki vaktin me shku. Po, shkoj me pa. E hake, hec. Bash zotin abedin, pash mat mire në shpisë. O, ka pun! Beralta! Ripre, se gjuna! Ripre, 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 ishte njëherë një zotëri, shumë bujar, shumë zëmërgjer, dhe një fukarajt çdo ditë, vite, vite më radhë, jadronte nga një dinar. Një po, një ditë nga ditet, jadroj një gjysmë dinari. Pastaj, dhe ditën e dytë, gjysmë dinari. E kur ja dhuroi gjysmë dinari ditën e tretë, ja se çin xhau. Ne uturi e ti ti kam. Ku e ta mali? Ne sa ta bajo sot. Drejti. Uri e valla. Oi. E valla e. O prizo, o prizo zot. Vai ti ti. O ma bre na ti na ora. Po vjen ky sot nia. O, oh, mirdita. Mirdita, si, e mirë. Mirë, faleminderit. Si kalon? Si fukaret. Na bego. E tu rit mira, faleminderit. Vendel sot, vendel sot. Vendel sot. A pe ti. E za ti. Kurdoj. A po ti shkam atri. Po, urdro. Po ti që ti sa vjet për çdo ditë po ma lën kanë dinar. Ka u bë vëllav jam. Si to 3 ditë viç ka gjys po ma. E miku im, më parë kisha më shumë të holla tashmë nuk kam sepse kam filluar ta ndërtoj një shtëpi. Shtëpi, a? Po. Po, a? Po. A, me paret mija ti po do me bosh pia? Rambo në qësheki? Rambo? Po? U ti po njohish një me djalin tem Rambo. Po që Rambo se njo? Shumë mirë, Rambo u baj madh. Ajo krejt kangt madh bukra që janë shqip Rambo je me kamaru. Po a? Po zenel, as po dit që ti, a po dit që ajo kanga. Qaj Rambo i vogër që sëher mu ka... Po, po, po. Preher. Hajdi, hajdi, nazi, nazi, pushi, gota, tazi, tazi. Hajdi, hajdi, moji nazi lije, pushi, gota, të mira kije. Jutlium. Po, Rambo Kamaru këto, edhe këtë kongën apo tishko konga që është me e bukra. Hajdi, mojda, shni, i-i-i-i-e. Pa ty su, po, ri-i-i-e. Ato e Kamaru më të kazu drejt vojtore. Kur kur ni tu jeb zorë që është më kadhim djali. Ama ndash, zendel, se pa je bzor, ka nga bukur nuk bëhet bre, që shke me ndu ti? Vëjtore ka bu. Ama këqire ti, ani po flasin shumë mundi, apo dish, ama kri që to kanë t'janë të dasht, edhe në përkatiqa, edhe qaj gjinica, edhe radio stanica, janë të dasht ma shumë ti. Ku këpre po thamë së mua pas falë zoti Rambon që a kishin bërë shqiptarë për kanë, ato po marrin me të kalcu drejt edhe indisqi, edhe turski, edhe krejtve që Rambo jenë dhe ka mas shumë ti promet, ku ku shuqur të rasajna, që më ka falë zoti, shuqur bafsh. Nojra ki majt, buku, rushe, e shan zenirin, shushe, shushe. Shushe, shushe, shushe. E ku është jetë ti më vetë unë ku po shkoj? Spektori policis jam. E po shkoj në shpi, po e vëlloj. Nuk muj me hecë në kom, kur? Ti nuk jeti në salarë ka kom shpinë unë. Më s'ka po me prej këti moni me dorë. Si që, po ti ko ke budol kretë vre. Po unë e me si i pitë, fitil, kontë për majtë, e ti po të me mështi unë me vozite edhe pa dura. Hajde, zënel Jarani, hajde, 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 mirë se t'ka pru zoti. O, mirë se ju gjej, e zoti bereqet ju dhosht. Na erdhen edhe picat. Mëndirë.
qofshit, ju bëft mirë. Falendit. Ej, valla. E, zemër, zemër. Valla, ire. Si është? Ragipi, ako, për shena ja. Kaj, Ragipi, jo, po, që aty jo këllë shpije dhe aj. Po. Që aty po cilët. Shtë e ka punë? Kaj, mirë, me si Ragipi. Djarin e ka, jashtë e ne. E ka. Jashtë e ka, ne. Shë që qaj pi qëtë pore, do. Mërë zënë, mërë. Gjë që, mërë, ja, hajtë. Mërë, zënë, mërë, mërë burë. Jaj. Mërë dhe? Me prez bukën. E, abedin, abedin. Qështë të valaj, zë? Këm të gjuar se babaj të kalan herët. Po, valla, baba, herët në ka padek. Në 4 e gjysën, sa ba hala pa vëzdriti. O. E hala farë amaneti? Po, para se me dek në hala amanet. O, djem të mi, bre. O, e ka panetet e dekës. O, djem të mime. Pa që më përdu me dek, që dit, që të mështinin dhe amanet du mja vlon. Ka një mimonë, ka në vatë me me gjujtë, ku, sa shnafikit. Ne, se dha shpirë të shkreti e qumë, dhe pak paja që të rasat, po afrot blavja mi madhe. O, bab, që dhe bab që to, një mimonë ka që kili, që këtë pja qëjnë varë. Tonë kujtëshin që po kam për babën, a i shkreti ka i ke për monëka. Po afru vlavja mi dyti, në India, dhama ta ma qonë. Po, po, që fa, po, edhe për mirë që të njëni. Që këllë pjallë shënë vërë? Po afru vë një tretë. Bab? Po, bab. Dhe bënë që ma shumë se këta të këmë doshtë. Po morka të kash me spota, bëshë bëndë morka për të shkruj një qekë. Trimi morkave. Po afru vë jallë shumë vërë qekën e trimi morkave, dhe dymi morka të vlasë dhemi mura kusurë në bishë. Po ma afruat blavim ma tha, që shpëdër me ti tha? Na me pare t'ka që me ti me qeka. Po tha, që ko gajnë me, që s'përshkojnë qekat në këtë dunja, në dunja shkojnë. Po tha, baba s'ka pas qef qek, tha, baba që aty kja, shua për mi, pëse s'voli, vla. Që po përzi është ti?